Gjykata e Tiranës ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për Nikol Shernikun, i dyshuar si i përfshirën ngjarjen e Don Boskos ku humbi jetën banakjerja Mimoza Paja. Masa i është komunikuar në qeli, teksa ai është i arrestuar që prej gushtit 2022. Sherniku u kapi armatosur në një mjet të blinduar së bashku me një grua në Shëngjin, me policinë që njoftoi se kishte parandaluar një atentat në atë kohë. 28-vjeçari Sherniku akuzohet se i ka siguruar autorëve të Don Boskos targat e huaja që u vendosen mjetit tip BMW, me të cilën ekzekutorët kryen krimin ndaj lokalit të vëllezërve Murataj e më pas e dogjën në fshatin Likmetaj të Manzës. Sipas hetimeve, targat gjermane janë vjedhur në Gjermani, ku pronari i një servisi ka deklaruar se i ka marrë pikërisht Sherniku. Gjithashtu në dosjen hetimore, thuhet se një mik i Shernikut nga Fushkuqja ka deklaruar se targat i ka marrë Nikolli për llogaritë Ervis Martinaj, sepse donte t'i shmangej policisë. Nikol Sherniku njihej si person i afërt me Ervis Martinajn. Ai është hetuar gjithashtu për vrasjen e ish efektivit të FNSH-s Giulio Prela në vitin 2020, ku dyshohet se i përfshirë ishte edhe Brillant Martinaj. Ky i fundit humbi jetën në një atentat në mbikalimin e Fushkrujës me 17 korrik 2022.